A problem rahat. Olko, şunu siyeceğim ben. A problem rahat mı yanıyız? Ha? Mı yanıyız? Bu. Okulma, şakayı ben okuyayım mı? Ben bu veda. Ya tamam. Përshëndet, jemë rëgjëtju e sot janë arik firme një video të rëndës edhe koncepti i sot me është pytje për Instagram. Do me thonë, këtë koncept ka me po vazhdimisht se më kam përqy shumë pytje që mi gini bo shumë pytje në Instagram, po, i ku më zgjetë veç do për mi u përgjyq, s'ko mujtë ketë mi zgjetë se ko tej për pytje, ama si që ta është edhe borzit ka me po këtë koncept, do me thonë ka me vazhdu, ka me po se edhe part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 7 milion, mësëm këshirë për shtremë të animat që jenë të tutë. E, do me thonë, kadar kena mi ledzu këtë pytjet që keni mi vivoje. Okej, shqikojna me pytjen e parë. Pytje e parë është kështu. Youtuberat shqiptar ka vetë. Cile okon femneot e parë, kalzo drejtë. Drejtë, kalzo Allah. Dushme kalzo drejtë. Drejtë. Vës dushme në e pasë. Drejtë kalzojnë. Okej. Vës dushme rejtë, se Ramazani. Sëm drejtë, s'kom drejtë e më të këndë. Që dira nga bota. Shkojnë me pyqin e rallë. Sufjan X98 ka thonë, nëse toj me zgjet një për këtive dy jave, cilën e zgjet, YouTube-on a basketin? Drejtë, kalëzo, i sinqertë. Po kjo shumë është thjesht, kjo pyqin. Shembol, YouTube-on e kam pasion, basketin e kam profesion. Që desa të muj, kam e vazhdu basketin. Bilal Alimi ka thonë, kuja ki fillu YouTube-ës edhe kusht ka përkra në fillim? Ha, që kjo është shumë pitje me venë. Drejt. Që kjo pitje shumë me venë është. Ajde, dhe qko? E, kuja ku fillu YouTube-ës, ta shaja më në qëtë. Në ka përkra, Nasër Ismaili, baba e, nëna e. Po, unë i ku më thonë, që ki ju fillu? Shumë e thjeshtë. Luzeri për mas kamerave edhe përgjigjën e vetë. Babo e ke mu e shka i të dash me bove me këtë YouTube, me kursën kina me mri, ku e di shka. Shkur të shqipa ka një mejte e që ti ka prej shprejset. Ama problem pak një metë, ca olë ka të ndryshon në ndimi, lo, shkë. Babo, karierën më lesh, ta që olë. Ja, jam habit me vetin tem, e shumë cirkuzi shumë kom. Kitë zaj botë. Edim Fejra ka thonë, aja ban në serit një pranga petë. A i shmi bo nëse? Po, me më dhonë rrasi minë njerë. Unë të jafë rrasi. Ja, pa i shmi të zëjnë edhe atë rrasi. Kina më jafë edhe një prangë nëse. Veq më s'ka të zëjnë. Berkan Loma ka vejtë sovjetiki. Sovjetika? Ama drejtë shmi përgjitë. Po këtë drejtë jam du përgjitë gjë la vëja, vëjtë shinerë, drejtë. 27.000 vjetë. Sa vjetë mu i mi posë? A i kam njështë, 24 vjetë i pas në lëshë. Po, seriosisht, 24 vjetë i kam... 24. Qaq, 24 i kam. 95 e dije se kur luke basket, a gjanimet, a ven me më këshirë si luke basket. Dush mu konë krenor që jetu jetu në kohën e Olkës. Vebi Sulejmoni kam e cila është dëshira jote në YouTube. Pelo, një metin mu përgjitë që të pite se i konë në ratë matë mdoja. Po, 1 milion që në kur të mërinë a subscribe-sa. Subscribe-sa? Subscribe-sa? Me psa? Psa. E të marrësh? Okej, e tha një meti. Për mu është nuk është 1 milion që kam qefësh me mërë play butonin edhe që të me e varë. Play butonin me sa mire? Me 100.000. Me 100.000, a me 1 milion shka mire? Me 1 milion e merë gold. Mara dha! Hine kamera. Gold! Gold! Unë jam të vojdem, mësëm delë para kamerave, dili ashtë. Shtaj cala, a prej butoni i jot, a godi jashtë? Dili ashtë! O, mësë ustronje. Oke, që një pytje, a vetë ndërlidhët kjo me ti, që e thove. Fatën Sulejmoni ka vetë, kur kemi bo një milion subscribe? Kur kemi bo një milion subscribe? Nuk djetë, nuk djetë ajo, veç se do bëhën. Kur? Do bëhën. Kur të plokësh? Kur të bëhme me mjekër të bardhë, ama bëhët. Bravo, që të më ki përqinë, që ke dorë? Presat si prejnë një meti, kështu që vazhde. Fejsal Cali ka thonë, a ka thonë ajer bulli ose një meti le YouTube-ës e s'ka ajer për YouTube-ës? Kje thonë? Po, një meti ka thonë.
Në fillim thonjë. Në fillim? Po. Dhe shumë mos ban filma, vetëm challenge, challenge. Adi janë njës në gaming. Jo, s'ki thonë kështu, mos rej. Në metin në fillim, ja bëj këtë dhe ke... Sa të më pëlqy ideja, që kajnë atë e po, me mirë me elon, ku e di shka, sa të më pëlqy konceptet. Unë s'veç shuisha, se e dësha me qëllimin ku t'u me shku, e dësha, e kisha një rukëtim krija, po fatë keqësisht, unë i kam fajët, se s'ku mujtë, si ma i vogël, mi angrej veshin, i metit së është ma i mafë, mi thonë. Bodol! Tu tijat me... Ke që t'u menue! Amani! A për në me i ka tunon se Niva i studeniqoni t'i e, ka thonë, I am one një. Nështë në vërtejt, pre orë dhe kam spi... Studeni Qonit, kështu që big respect për Studeni Qonit. Kapelar. E kam në zemër. Kapelar. O, kapelar. Po tebe pika e kime. Kartunar. Prejallin, po, o, Koliçan. O, Koliçan. Koliçan. Ku e kiva të prejallinjeve. Unë e kum lit në Shkup, babem ka lit në Shkup. Po. E, pa blokirat. O, po me ba që është tre brezat e mi të fundit ka lit në Shkup. O, kikirik. Me ba unë e qashtu. Ban e ki 27 sekunda pës me fol. Ban e ki, veç unë e kam drejt me fol. Ideal, Selami Trevet, ka thonë, ka një ki favorit NBA player edhe qëfar me ndimi ki për Stefan Kyrin? Në qëko, për mu, Stefan Kyrin është mërmalat, Qukolino Fluturino, si lojtar të Fortnite-it edhe ato janë, lojtar të Fortnite-it. Për mu, veç një lojtar eksiston, në qëko që më ka bo qefin dhe maksimum, edhe ajo është Kobe Bryant-i, edhe jam Lakers, bile që edhe ka pushin e kam Lakers. Edhe për ekip, do me thonë NBA, jam Lakers. Edhe pisa të hukë si kërsh ka shtej, Lakers-i. Uzer. Po, veri me, atë që ka i kinë zemër edhe me hukë. Ermal, AG ka thonë, edhe qëfar ekipe futbol je? Lëtë shko. Prej në fillim klasës sport dhe në klasën e tejtë jam kom për Milonin. A të marrë është, në Itali. A kështu për Barcelona një. Edhe Parmën e kam shumë i nati. Bravo. Po dhe? Shumë e vërtejtë. Me, më të e kanë zume ndimin temë, shë kiti. Kjo, një me të me thonë, ti se ki jo vla për Parmën. 27 sekunda, ban e kiti, mësë me forë. Ti veç më në shme kejtë. I am Army, ka thonë, sa pari merë për YouTube-ës edhe për donacioneve. Po këshirë është stilushkë, merë një letër, edhe një kalem, ose një penkall, ose një stilogram. Shkruje një njësh, edhe sa dush zero mas, shtoja. Qaqë si marë. Zilushkë, si këmbo e sa pala. Ose hinë në i detë këshirë. Përnar qërimi, ka thonë, a ki femën. Kom zonë përja. Single jam allabja. Kolbe ti single. Singele, singele. Ti single. Ti. Po mos kalzo që jam bob. Mos kalzo se baba i tref me jeva. Mos kalzo. Se mirët vesht më shumë e alë për për për. Ensar A. Tramblejt, po thot, a i këshelon YouTube-in për një milionero? Fol. Edhe për mu dhe për ti i koshti. A do mu bo milionera jo? I kisha marrë 1 milion euro, i kisha qëtë një studio më marrë short. Kam një plan, kam një plan, se kështë shumë. Ki, në pas ka ofru. Në pas ka ofru 1 milion euro. 1 milion? A e bëjnë atë qështu? I a marrë në parët, hikna, a pe të bëjnë në YouTube? Ideje, më së qëllë. X Omer X ka thonë, prej ku e more inspirimin me bo video YouTube? Shumë piti me vetë. Inspirimi për ku morë, për ku e ku morë. Inspirimin, e di që ku në fillim puna. Puna është kështu, këna do është me bu shkolla më dalë dhe gjashin. Edhe ne e bëllëm një farë mledhje shok, e shpjegum këtë plane se që shka mukon, tek ka mukon, edhe ne e vendosëm se sa ma shumë video me bu, do me thonë me posë edhe gaming, edhe challenge, edhe këtë sejnë. Po, fatë këtësisht, ne hinëm, me thonë shumë fell në këtë farë filmi, hinëm fell edhe veç e menojshme se qish ka mu bo, qish ka mu bo, qish ka mu bo, edhe për njerë dështoj shkolla budalve, gjashi, edhe u desh me nalë, ma atë planin, edhe ne mu veç i kishmi bo këtë ideja, atë konceptet, se qka me boj,
tani unë i thash një vetë, po hajde, kina me vazhdu, ne, thash, edhe pse zbol shkolla budale gjashtë, thash, kina me vazhdu, edhe vazhdu, dhe me thonë, inspirimi ka arpit e shkolla budale gjashtë që konë të mbo, u ka dështu, mas në ne kina vazhdu me konceptet tash që nga të i bo. Kjo nuk ka pyjtje, ama më ka pëlqy si koment, Mervan Kasalejt ka thonë, youtuber legend. Për mua ka fjallë. Po, edhe shkëndë me thonë legend. Legend. Po, kurse për ti ju ka loser. Po, ama di shumë me thonë legend. Shka do me thonë? Legendat janë shka kanë hytë me përpara. Shka kanë him penzi. Dhe me old school. Dhe me thonë old school dhe kjo është qësi tipi. Ama all ka të mvetet legend. Dash me old school, dash me new school. Unë e ke ti. Ardi Zeqiri ka thonë, Alodin, kër a ki njës YouTube-ës, a ki mendu që kemë shku me një level të nalt me Sumba? Këtë jërë? Komenu. Këmenu. A dhe jam të shku e të nalt. Këmenu. Wow! Nuk më afro, që të dira! Rëqate! Berin Suleimoni 5 ka thonë, me cilin një të vera i kështë bon një bashkëpunim e cila kishë mu konë zjarë. Wow! Me cilin e kështë bon? Një të ber? Po. Zjarë, ti shka. Zjarë. Unë të kam zona bia. Brudës, je pes që bo pa takon live streamin, kejtë. O, bëjt jam, unë. Që bo pa takon me live stream e video. Oooo. Pa shta familje, kështu që respekt për brudën, e kam dost për zemër. Gjithashtu, përshëndetje edhe nga të sushë. Ta olë gjotëshkën, një thej që e kije kur vishë shkupë. Elmedina ka thonë, a vjen Prizren në herë? Së t'ka vetë ti, mu m'ka vetë. Alka në ka vetë. Jo në Prizren, po kismet, kjera me shëtit ka mos Kosovën ku kjera për kras, të me thonë, që na përcjelin, që na dojnë, që na respektojnë. Besoj që kjena mi taku krejtë. Kjera vërte. Pa, edhe në besoj që kjena mi taku krejtë. Pa. Hajde, më lezonë. A marr një, ka thonë, ku të martosh, a e len YouTube-ën. Ku të martosh? Pitja me vetë. Që i ki thonë që kjo është shumë një polemike ronë, vlavjem, që i ki thonë këtë kështë. Ku të martona, ka mu munu mës me len YouTube-ën. Sun gjo se len. Besoj që s'ka me len YouTube-ën. YouTube-ja edhe mu dhe Sugjës në u ka bo një farë mënyre si loj puna e të mërvesh. Shrem, Bejto ka thonë, Alodin, kur me nën mu nërë, pikpikje, edhe sa followersa e ki andër mimri? Bejto, emrin e mire pas këti. Bejto, ti emrin e mire ki me lëshkë, edhe plus je i slodeniqonit. Po, ti e disa alkës nëllët, edhe kam qep mimri. Plot followersa. Plot. Qështë, pajni follow që të alkë. Bëjni follow... Edhe kanë atë qeter sugjën. Qëto? Bëjni sugjën, follow. Obo? O ta qesë edhe Instagramin. Allioq! Qarë bankë kamerë. A, desh! Ko po në të? E regjisori. Qil në të? Haki... Hakia ka thonë. Pre ku e një sugjën? Edhe amenon që është shok i mirë. Sugj mua fokë, hashtag. 007. Shtaj, pa i gara, pasi. Seriozisht. Tu mu përqit që pash mu më intereson edhe mu që kjo pi. Pash intereson sugjë se sugjë. Kam qërti, qëfar menimi ki për mu. Prej ku e një sugjë, këshirë, sugjë në një... Mahal. Gazuza këna lëjtë bashkë. Janë qarit nërë me zvejti. Shimshelca. Shimshelca, lastik. Lastik. Ku të qik? Sko plo kërijer. Ku të qik? Ku të qik? Ku të qik? Edhe amëndon që është një shok i mirë, shire. Që të to, lim tëm, lim tëm. Pima s'kamera, be, umit një... Vartejten ka vdhe jarë, ka. Vartejten të ka vdhe, pasha, Allahim, po. Në shi me dit një sen, ju që jëmë t'ja bo qefi këtu, vesh ma mutë se kisko. Jo, seriosisht. Po vetë fakti që une bashkëpunoj me një mejtin së mundet më ko njeri keq. Së nësë kisha bashkëpunu me dikon që është negativ ose njeri keq.
i ka do huje të vejta, do senet e vejta, ku i blokohet trunit, tak, edhe qaq, s'funksionon. 5 minuta e ka këtë muhabet. Po, për 5 minuta e duroj, mas të i apet stabilizohet në gjendje normale, edhe qështu, shok i mirë. Marëmi. Po, a tha e kalcemi të vërtejten. A tha e. Po, që kjo e vërtejten? Po. Dush me thonë, lodh që kosh. Lodh që kosh besu gjë. Qa shtë të shka bërë, shok i mirë, shok i mirë. Po shok matë mirë sa une s'ki për të gjejtë me oa matë e. A me jem një 200 euro bërë së pasi i shok i maj mirë i. Po si ka, që gjejtë në të shtaj dorë në të gjejtë. Ha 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 ha. Gjale. Një pëjtje për ti. Sa kilogram së gjukje janë së gjukje? Ka vet këmë në doni. Sa kilogram së gjukje janë së gjukje? Së di. Së di. Po çfarë bajke? Së gjuki nuk ka së gjuk. A marr Sula në mbret ka thot, a kam u kthy shkolla e budallëve. Kam u kthy. Ndoshta. Ndoshta kthej. Ndoshta kam u kthy. A kam u kthy ndoshta? Kam u kthy. Ndoshta. Ndoshta. Po. Ndoshta kam u kthy. Kam u kthy. Kam u kthy. Kam u kthy. Islam A 115 ka thot, a e ki shok Dardin? Qëre? Youtuber është Dardin. Njëherë konfol me to, kina lyt njëherë Fortnite vashku në Dardin dhe Bruda. Nëse e zonët që a jena shok, veç pëse kina lyt Fortnite, okej, okay, jena shok. Ama ma shumë kontakt s'kun pos me to. Ka mendim pozitiv, do me thonë për Dardin, është youtuber shumë i fort. Ama kështu, vesh njerë kina lujtë Fortnite, ma shumë s'kom pas në e farë kontakti, po do shta talë me mujtë me bona i bashkëpunit. Shka e ki një metin edhe bulin? Një metin edhe bulin i kam loqk. Loqka. Ku do pytje ma të fort? Loqka. Ku do pytje ma të fort? A ki mëndu me lënë me erë YouTube-in edhe a ki sponsora? Ka thonën Ermondi. Ermond? Që unë po të përgjithme? Sponsora do kejme në një shumë. Po? Aparatitën për gjithë ti. A kemi nuk me lanë në erë YouTube-in? Iqë. Hiiii! Ime sa kina hinë këtë lojë, lësë shka. Team Gjiko oficial ka thonë, cila u konë budalakia ma e madhe që e ke bo për e konë i vogël? Piku me anise. Okej. Okay. Një herës, unë pa të morë mi gjemë për fora ka posë një 2-3 tezë ga i ka posë në bazar që kanë shqitë, loj loj sejnë e kanë posë. Edhe në pa të morë një më konë i vogël, i ku në posë ndoshta 7-8 vjetë ndoshta. Ndoshta e më konë edhe ma i vogël se mojme në savjet i ku në posë. U pa ta më shifë nër tezë, pa ta hy edhe një orë s'pa ta ndonë. A i të më lipë në për bazar mu, ka hu polka, ka shku ka lemru polici, ka hu polka. Mëse ka vetë diku zhalkë, më koj diqka. Kërë ku ndonë nërtejsk, lësë shko, kërë ma ka za vajt një shpull, në bank, apet nërtejsk. Të kjo i kam shu, të kjo që të rej kam vejt. Kështë që të shkjo goni, po një par budalakije që e këmë bërë. E boni, pa dita në shkash. Po zi, s'ke interesant. Dhe dhe shtë shko ma interesant. Hëtë zë t'i gungjë? Hëtë zë t'i? Shumë fort kalkë. Interesant ke valla. Pa di. E mirë. Lozerat me të lozerat. Ervis Zeka ka thonë, mës basketi cili sport përqenë ma shumë? Cili sport është? Volejbolli. Se dishe? Ping pongi. Jo. Biljardi. Handbolli be amatera be, shok më kini. Po që jo, handbolli, volejbolli. Volejbol o qëtërsen? Volejbol Leoni Vetë. Handbol o qëtërsen? Aja topi këta. Aaa, rëgëm, tili ashtë. Pyqe e radhës. Vështë më sëmë bon filma katastrofë. Rakomet, handball, e volleyball, i përzin e ketë. Rëri pak e i, a i e në këtu pari. Ha? Mirë. Pyqe e radhës. U Bajrami 0 ka thonë, kanë zë drejtë, a të bëjnë të ljumë tërë falësat. Ska nevoj këtë me kalëzu heqë se dhjetë përgjigja, normal që më bëjnë të lumë të rjo, vësh mua edhe një mejtit, se
po na hapin përkraje shumë, po na hapin dashni shumë, pozitivitet shumë, edhe kjo na bën që sa ma shumë me e spora, e të morojsh, sa ma shumë me bu video, sa ma shumë mu mor me këtë, mu mor me YouTube, do me thonë. Edhe pse këtë cenet jam t'i bove. Ka mutin ma. Këtë. Cili prej YouTuberave shqiptarët pëlqej ma shumë ka thonë Duran Ramadanin 21, dijet që brunda më pëlqen, se e kam shok, edhe kom thonë 100 herë, shumë është pozitiv, edhe dhe që shkulli, është real njeri, s'është tjetër kush. Po, për është njemi brundës normal, pëlqen i Carnoli, e kam edhe këtë dos, Lume Fortnite, edhe i ka pak konceptet më ndryshe se youtuberat e tjerë, edhe pse kanali i tina halon nuk është dhes 100%, po besë që me kalimin e kohës mund me dhes shumë. Për e ashtim për këtë video, normal që më përqen dhe dhe kretë youtubera, pitë porit dhe i fundit, vetë fakti që munohen me bodi shka, për mu e kanë me arqu ka puqin. A e pitje e fundit është? Shka nga me pytje në fundë, dhe me thë. Kjo pytje, shumë është pytje me venë. Agron XB13 underline G e ka bërë këtë pytje. Në video në fundit, ku Suja edhe Bulli ka ndosh me gjujt nuj edhe ti që u nervozove shumë, nëse të kishin gjujt nuj, a ishe jednu seriosisht me ta, a vetëm qëty për qëty. Kjere, nëse më kishin gjujt nuj për në me, isha jednu shumë, isha nervozu shumë, po nuk u kisha jednu kështu, më thonë, përjetësisht se koncepti jonë dijet qka është, YouTube me bo, edhe normal që ka me pos prejnka, ka me pos kështu nervoza, sejne, ajde, ndështë isha ka nervoz vetëm për momentin, ama kështu, dhe më thonë, mu jednu edhe mësë mjë full, kur s'kisha mujtë, se te ke fundit ne, jena qelë një grupë edhe jena bashkë. Ti motherfucking flatra. Grupa flutëruse! Edhe? Me ka zbomu. Hadi, pëshillë këtë. Se po trefi. Okej, falimderit shumë për pytje që i kini bo. Paka shumë mundohem ju përgjith pytjeve t'juve, edhepse ka shumë pytje këto. Sko mujtë ju përgjith kjeve, po thash, këtë pytje prej Instagramit ka me bo seri, kështë që sarë kur të postoj foto kam e thonë që duhet për video, ju kini me shujtë komente edhe kam jo vledzu me emrat e juve pytët që kini me bo. Kështu që pi juve këtë që kam e tëtë like videos like që këtu sup që këtu sup që këtu deli këtu A të ftyra olkës dhe dolin të video? A dolin as dolin? Qëtë shtetë ko? Unë me dolin ko qëtë. Hene të shtë videot. Klikaj. Hene, klikaj. Hajtë, hajtë që shimi. Shimi videot e qera. Shimi. Oso qërni.